Bienvenue zonë Neni. Jam ai dytë. E viti të ri. E 2023. E 2023. Shpresoj të mësojmë. Dhe jemi me dy motra binjake sot. Po, me dy motra, po para se të fillojmë për motrat binjake Ardit, ka qenë një javë vetëm komentesh për Hysniun edhe Nurien. Vërtet. Domethënë, nuk e di, ka qenë një çift që nuk e besonte kush ja ata ishin të divorcuar. Pra, kaq shumë ju ka pëlqyer si çift, pavarësisht kontradiktave dhe konfliktit. Por në thelb dukeshin që duheshin shumë, edhe un kam një shpresë mos rimartohen. Po vërtet? Po, pse jo? Nuria është pak kokfort, por besoj që edhe mundet diçka të bëjmë. Do ta njoftojmë këtë gjë. Patjetër, do ta themi. Kështu që faleminderit të gjithëve, faleminderit për komentet. Ndërkohë Berol dash me Luljetën, motrën e cila e ka thritur motrën tjetër. Të shohim se çfarë ka ndodhur me të. Zonja Luljeta, është e vërtet që ju keni sjell motrën tuaj binjake sot? Po, e vërtet është. Kam sjell motrën time këtu se më ka shkatruar jetën dhe po më shkatron edhe tashi, po më ndan me burrin. Unë di që binjaket janë të pandashme, por për ju që ka e kundërta. Shkojmë në studio. Luljeta thotë që motra po më ndan nga burri. Pse? Në fakt unë nuk dua të zbuloj asgjë Ardit, por në fakt situata e saj familjare është shumë rënduar prej motrës tjetër. Arsyet për të cilat ajo pretendon që po i prishet familja, unë do t'ja lë t'i thot vet Luljeta. Atëherë le ta ftojmë Luljeta. Përshëndetje zoja jeni, përshëndetje zoti Ardit, përshëndetje publiko. Nga cili qytet vini ju Luljeta? Nga Fushkruja. Nga Fushkruja. Po. Motrat binjake zakonisht janë të pandara, si ka mundësi? E di, ashtu është, janë pandame, po ndodhi. Ndodhi. Janë gjëra që kanë ndodhur. Dhe situata në fakt nuk është e lehtë, është shumë e rëndë, apo jo? Po. Kështu që gjej rastin të falenderoj edhe për ardhjen e tij Fatmirin, bashortin e Luljetës, i cili dhe ai po në këtë situatë thotë që zonja Eni, në që se nuk zgjidhet sot, nuk do të mirë më për Luljetën dhe për të. Do të ketë diçka. Shohim Beroldën, çfarë thot Bukuria? Zonja Bukuria, përse u ka thirrur motra sot? Unë atë nuk e di, prandaj kam ardhur, e di që më ka thirrur, edhe plus asaj edhe më kanë dhënë njerëzit e mi. Edhe prandaj kam ardhur tash unë, unë ta di se pse më rënë me mua, se ka vite që s'flet. Këtë le ta mësojmë në studio, shkoj. Ndërkohë për një akuzë, Bukuria thot, ajo më ka ndarë me gjithë familjen. Ti e ke ndarë me gjithë familjen, Bukuria? Ajo është i gjonë që ajo më ka ndarë vetë, se kam ndarë unë nga familja. Ka qenë një premtim që ma ka bërë ajo edhe se ka plotësuar. E kështu që ka ndarë vetën ajo nga familja. Do të mësojmë pas pak. Le taftojmë zonjën Bukuria. Bukuria, po. Mirë se vjen. Përshëndetje zonja Eni, përshëndetje zoti Ardit, përshëndetje publik. Faleminderit. Përshëndetje Bukurie, po. Zonja Eni, unë nuk e di se pse më ka sjell motra këtu. Sa vite keni pa folur? Nuk i marr me vite të vonë, por nuk e di se pse më ka sjell, më kanë dhënë me njerëzit e mi. E dite. Kam një fund katë vetëm, vetëm me fëmijët e mi. Shko u lotje, shko se di shumë mirë pse ka pruto. Mos e pa fash, mirë se ka faj sa dush dhe ja. Unë kam. Edhe jo ka faj. Ka gjithmas vetës, kurse unë kam jel. Sepse... Po pse kanë ardhur gjithmas me? Pusha. Do ta di shumë mirë pse kanë ardhur gjithmas me. Pse më ke kam tu? Ne mund të ndrysh shumë mirë këtë. Shko ti, shko, ka. Nuk shkoj atje fare. Hik atje. Nuk shkoj. Pse të ke sjell këtu? Nuk je turp. Ne kishim ku mi zgjidh këtë. Hik atje. Jo këtu me na pamë. As kam asnjë turp për këtë. Pusha. Triun e vetme, vetëm me fëmijët e mi. Ti ke të gjithë. Shko ti. Po vetë stati. Çfarë ke bërë ti? Kush? Se faj kam bën. Kush është më e madhe nga ju të dyja? Bukuria. Bukuria. Se kam ditë që do të vi ditë këto kur. Se ke ditë që pra ku ditë. Gjithmonë jo shtesia se motrën tjetër nuk kisha pru këtu. Nuk do ta marrësh kurrë me gënjeshtra me gënjyr në atë lloj mënyrë që pa gënjeshtër tim pru në këtë që të na shohin gjithë. Po le të shtesë. Nuk ka le le të shoh. Ta dëgjuan pyetjen Ardit. Megjithatë, përshëndesim të gjithë të ftuarit tur në studio. Njëkohësisht të gjithë shqiptarët që po na ndjekin këto momente. Kërkoj ndjes për një fillim pak jo normal. Pyetja ishte Bukurie, ju keni ardhur e para në jetë apo zonja Luljeta? Unë kam ardhur para. Ju keni ardhur para, po. Edhe unë atë mendova, në fakt që ju jeni dhe motra pak sekonda më e madhe se
zonja Luljeta. Në fakt, ndodhë ardhje që marim dhe kritika, jo vetëm për rubrikën, nga ndonjëherë, por për përshëndetjet. Dhe këtë herë janë ngritur shqiptarët e Argentinës, që na kanë bërë një kritik. Ka kaluar javë zonja Eni dhe nuk na ke përshëndetur. Në fakt, është e vërtet. Përshëndetje të gjithë shqiptarëve në Argentinë. Por me qënë se ju jeni marë shumë me fitoren tuaj, kam menduar që s'do ishit të vëmendshëm në momentin që unë do t'ja u bëja. Sot që kanë kaluar disa javë, besoj që jeni qetësuar dhe ju shkojnë më përmbar këto urime për vitin e ri 2023. Gëzuar të gjithë shqiptarve në Argentinë dhe sigurisht gëzuar dhe përfitoren e madhe të fitimit kampionatit botror. Lulita, unë të përshëndes. Ne të dyja kemi ndarë një histori shumë të dhimshme të jetës tënde, të cilën nuk e di sa ti do arrish ta thuash, por sigurisht që edhe unë do të ndihmoj sepse emocioni tënd është shumë i madh përposa asaj që ty të ka ndodhur. Njëkohësisht përshëndes edhe bukurien, e cila me shumë vështirësi u paraqit, por si motër binjake në fakt të takonte, se ju jeni një. Zoti ju ka ndarë në dy, por në fakt jeni një. Jeni më ke thritur ti se unë para të s'kam pas për të ardhur kurrë. Po edhe ky nuk është ty ka marrë se mbar, një zonj, një zonj grua. E pse s'ke pas për të ardhur për mutin? Nuk e meriton. Përshëndetje dhe patmir për ardhmën tuaj. Dhe faleminderit që jeni sot këtu. Lulita, fjala është për ty, e dashur. Ku është problemi? Pse kjo zonj po rrezikon familjen tënde dhe ndarjen me bashortin? Aja më ka pasbër një premtim mu, se unë kam 32 vjet martesë. E s'kam arritur që të kem fëmijë. Edhe, ja kam të skërku asaj, me bash, aje, burim, a, në këne qenë të tre, e ka qenë dakord. Unë, prejt, s'ka, as i gja, e të she. Po qa premtimi thotin i motër, pse si kur kam gjën dorë vetën? Te do të bojë që për dere të kam ma dhe, ka të rëmë të të vjetë, unë s'kam leon vend pashku. A të mgjoj që... Si më... Aja në ka premtuar neve, gjithë këtë e muhabetës që thotë gruaja ime, ne ka përdojnë neve. Nuk shtatë e djenë në gojnë, dhe mas nërhyt e fare. Ma e qikojnë, ma e lutë, ma e qikojnë. Nuk është një kanë posaj për të fëmizë është kanë dhe kanë. Ti ne e ke përdojnë neve. Ti ne e ke përdojnë në ke magit me gënjeshtra. Te ke një kufë, me jasë si duke. Ka dhe i përbalju për para aty. Ske për të fare, edhe kjo plotia ka. Ka pun, ka pun, pra, se ne ishtë një të Kërmoj, jo, kur e kuptam, që nuk po bojt e gjërat, se duhet të ishë motër. Pra, kush të drejtohesh me këtë gjuhë, kush të drejtohesh, Lulita? Gjithë njerëzit e burrit, i kanë pasur gjithmonë, kërmoj e i thoshin se, që da që strepë që e manë shpi, kur zba fëmijë e gjëma për që e da. Shumë shumire ke, shumire ke, dhe e sam plune mu këto, shumire ke, shumire ta kanë bërë. Ashtu e meriton. Shovira, ti e non vetë, do të kuptoj, se non ka pas dëshirë, që të nonet mu bo me fëmija. Ashtu të rish. Për kështë të rejtë është, s'kam qëpoma. S'kam qëpoma. S'kam qëpoma. Këmë këndamë njërës të mi, mu gjithë. Për ke e paka ta? Atë e, ja ke premtuar, apo s'ja... Ndash një fëmijet, zonja jeni, aja ka ti një premtim kështu. Po e bona mirë, po se bona mirë, unë të shumë nuk jam, nuk kam gjënë dorëve. Po i motër, a që gjë e mirë të lesh pa fmi, pa u gëzore motër, a si që gëzo është e. A edhe ti duhet vishë të rëkishë motër si është e japun, duhet vishë të kunë. Jo, asë i gjënë, hiqë, vetëm nuk dhe telefonet e gjdo gjënë, ndarë në njërzit nga unë në tajtë. I kete se se s'ma di halin mu. Edhe njërzit e mi më mirë, unë ndarë nga mu, se sa përshemë, pëse kërkovit e mu, kur e penjë unë që s'kishe gjënë, po tirtë. Që tjerë, që të tjerë, të të tjerë, të tjerë, kurie, për kë i këtë tjerët, për kë tjerët? Vlezën e motra tjerë. Po, sa jeni ju gjise? Jemi një tufë, njemi shqyqyrë. Po, pra, sa jeni një tufë? Jene edhe nënë tjerë. Janë dhe nënë? Se pikrisht, të shesbonë... Pra, ju jeni 11 fëmi? 11 fëmi. Po, dhe ndoshta mundesh edhe ndo një motra apo vlatë a bënte? Pa tjetër, pëse si kanë thonë ata përshemo, pëse të ndanë me mu? Ti thoshin në çke motor? Po pra ju ka dashur nga ju se ju jeni binjake pra. Po mi motor e ka menduar që ai motor binjake i bie sikur ta bëj dhe ajo vet. Po çfarë po ju zonja jeni? Unë të shes kur s'kishe gjën dorë vet, ç'do bëshe? Ata janë punë të Zotit. Atëherë mos u premtoshe. U kam rënë dëshpresë të ta bëjshe te. Po mirë për tu mund përptoj shumë, po a realizohen as realizohen ajo gjë tjetër? Ha pra. Asë është kështu. Po ashtu është se po ç'do bëjë? Po nuk bëjsh, unë jo një. Po 10 bëjsha për ty. Ku do t'ikun të shte? Po të shte. Pa fmi, pa si gjo. I ku dush, s'kam që të bëjon. Unë të vras vetën. Do të menesh pra si je nërë vetë. Jam nërë vetë, s'kam që të bëj. Lurita, pësë është prishur pra mardhënja tënde me bashortin?
Po sepse ai, dorë të sheka pret që të kishim, ne kina qenë të pret për fëmijërat, atë sheka ka hygrinë, se dihet, se ka, e dinë ai shumë mirë se ka pas për dëlbokje. Edhe ai ka plot, edhe ai s'ka pse ndryhyn, ka dhe ai 8-9 sa ka, pëse si ka kërku nga njërës të vetë. Po nuk dhe e prot vetit. Ja, unë kam shporë, kam shporë gërëm të mjë, po nuk ma kryon këtë halë. Mos të foli. Ma kryon këtë halë, pra ne, kalekin e këtë ti. Ja, motra jote. Ba, fërsi... Pa mirë ju të shedoni të meni shpirtin mu, qartë vëjon? Ba, fërsi ishim në dyja, kush ishin motrat e aty? A nuk doja unë, nuk doja. Doja me gjithë shpirt. Sa fëmi këtë? Shumë dyshon për ajo, që ti nuk e dashur. Këtë djale vajzë. Po, a nuk do motra për motrën? Këtë biset e ke ezauruar me bashkëshortin të? Po, pa tjetër. Keni provuar ndërko? Po, si jo. Dhe nuk keni... Po pse unë desi bona premtimin, që të shese bona premtim bosh? Po të shese nuk paska faj motra. Po jo, unë të shese zoti Ardit, zoni, unë që të bëj? Ani, Ardit, kur vjen këtu dhe thua që po, kam provuar dhe nuk e kam realizuar. Pra, nuk duhet të thërë në kohë kjo gjë. Jo të lësh motrën në pritje. Pra, unë duhet të kërë në kërë një akë thënë motrës tënde që ti nuk mundesh më të bësh fëmi? Pra, në qofë se ti nuk ja ke thënë, është shumë e thjeshtë, sot i thua Sharditit, po, fola me burin, tentova dhe nuk arrita. Tani, të lutem, zonja ka pritur. Zonja jeni. Po jo, të lutem se tani dukesh sikur neve të kemi prur këtu dhe duam të të fajsojmë. Jo, nuk është fajsimi, është fjala që kur ti i premton motrës dhe është një gjë shumë delikate, pra, më lejo të ta them që është shumë delikate dhe tema që neve trajtojmë. Pra, i kërkohet një motre ti bëj një fëmijë motrës tjetër. Pa tjetër që duhet dëshira dhe e bashortit. Juve keni tentuar, me të drejt, ashtu si thoni ju, se ne gjësë kemi parë, e dini ju, normalisht. Atere, në këto kushte, tentove nuk doli gjë. Po thuhet motrës, motre dashur nuk aridot, por jo tani ti e lëkëtë në pritje dhe më pastaj thua më dau me familjen. Po sigurisht e kjo ka qenë një shqetësim familjar. Pa tjetër, edhe prindit e tu, dhe vlezrit dhe motrat, pa tjetër, kam pritur që ti t'ja realizosh një gjë të tillë. Mylli telefonin, mylli çdo gjë, nuk prej kontaktet fare me mua. Edhe unë s'kisha ç'a të bojsha më. I kam shkuar në shtëpi, kam mbyllë derën. Unë të shej gjë që s'kam fajon. Pse të prite? Pse të prita shumë me? Po çfarë do bëj unë me motor? Ç'a do të bojsh unë? Thuaj mua ti ç'a të bojsh. E bojsh, ke pas mundësi. Am fakë bojsh. Atë erdhën në shtëpi. Si, po s'erdhi. Am për zore. Nuk erdhi. Fe hik. Si as i sen për mua. I provoj mundësitë dhe nuk erdhi fëmijë. Nuk e di unë, i provoj gjitha. Unë kam prit për vete, unë kam prit për të gjitha. Atë që duhet provuar, provoj të gjitha. Unë nuk ardhun, nuk ka ardhur më nga treguar hiç. Sta nga treguar hiç. Fatmir, janë disa gjëra që nuk tregojnë të shqit. Qëfar të tregojnë të që? Provuam brëm, provuam brëm. Po jo mua, ti të tregojnë motrës vetë. Jo, ti të tregojnë motrës vetë, jo mua. Po motrës vetë. Të tregojnë mua. Dakor. Pise dojshim nuk planut. Nuk planut. Që ti të tregojnë janët se si janë. Atëre, që nuk ishën dërmën për të jam kureshtar, pëse nuk keni birësuar një fëmiju? Pa, këna prejt, më nabokje? Ma mirë se motra. Po s'ta bërim. Po bëjmë zërë, që jam unë, unë s'jam fabrikë. A, nuk je fabrika, a? Shtu i bjen, me zërë, me zërë nuk ka. Jo, me zërë, se më ne bojshë, të shëvej, të shëvej, nuk je fabrika, se më këtë mosh, nuk ka, të shëma. Pra, e nisim që në momentin që juve ullët për të folur, sepse edhe biseda nuk është ka që thjeshtë, është shumë delikate. Pra, i kërkon një motre të të bëj një fëmi, dhe në momentin që ti e merë përsipër për ta bërë, deri në momentin që ajo lindë, është shumë e vështirë, e gjithë periudha. Pra pse kur lind fëmia është një tjetër ndjesi, pra do ta lëshosh apo jo. Pra është një premtim shumë i fortë. Kam të një pyetje zonja jeni, ligjërisht si funksionon? Unë s'është puna mi zonja jeni që kam punë ka majt për vete, kjo do të ishte gjë tjetër. Është shumë e lejushme që një motër apo një vlla, në qoftë se ty ta merr përsipër, pra që të bëj një fëmijë në emrin tënd dhe më pas patjetër ka të gjitha procedurat ligjore që nga nëna biologjike kalon tek nëna birësuese. Në qoftë se ekziston vullneti i prindërve biologjik për ta dhënë një fëmijë, pra patjetër në birësimin e të motrës, sepse këtu dihet prindi tjetër, normalisht, patjetër që do të kalojë në disa procedura ligjore që hyjnë patjetër komiteti i birësimit. Pra është njësoj si një nën që nuk mundet të mbajë një fëmijë, le të themi, maternitet nëpërmjet një dokumentacioni të caktuar, ndiqet më pas e gjithë procedura e marjes së fëmijës me dëshirën e prindërve dhe më pas sigurisht thiren edhe prindrit të cilët janë gati. Pra, sepse këtu flasim për brenda familjes, nuk flasim për një prind të huaj që i duhet një procedurë shumë e gjatë, prandaj dhe zonja se sigurisht ka emocion dhe nuk e shpjegon dot. Ju duhet dini që të birësosh sot një fëmijë duhen vite. Pikërisht. Duhen vite, ndërkohë që zonja ka dashur të shkurtoj kohë.
Pra duke pasur një fëmijë të motrës saj, mundet të dilte nesër dhe thoshte që ky fëmijë është bërë për mua me dëshirë nga motra ime me bashortin, patjetër, që ky fëmijë t'i kalonte më pas motrës tjetër. Qartë. Dhe për më tepër Ardit, flasim për dy motra binjake. Ne e dim fare mirë se si lindin binjakët. Pra, jemi ose në një vezë ose dy vezë që lindin sigurisht në një kohë të caktuar të dyja së bashku. Po janë një trup, një shpirt dhe janë shumë të lidhur binjakët. Prandaj dhe zonja ka dashur që fëmijën ta ketë pikërisht nga kjo zonjë, se e ka konsideruar si trupin e saj. Pra, do ta konsideronte fëmijën e bukurisë sikur ta bënte ajo vetë. Pra ka qenë vërtet shumë emocionus momenti kur ajo ta ka kërkuar, se ma ka shpjeguar Luljeta. Ajo nuk ka shumë fjalë në fakt, por që ka dhimbje shumë të madhe. Unë sot në fakt i kisha kërkuar, se është e çuditshme Ardit, të mos vinte kështu. Sepse jemi në fillim viti dhe jemi në festa. Dhe tha zonja Eni, unë do vije veshur ashtu si kundër unë ndihem. Po pse? Ka 32 vjet martesë. Kjo zonjë e cila ka kaluar një kalvar të jashtë zakonshëm, dhe ju duhet ta kuptoni një grua e cila nuk sjell në jetë një fëmijë, se si shikohet dhe paragjykohet në një shoqëri si tona. Këtë drejt. Dhe e kuptoni se sa e vështirë, pra një familje e ati bashortit që shikoni aty, që e priste çdo ditë për para dere për t'i dhënë lajmin e bukur, që është atë zënë dhe nuk ja u dha kur. Atëre filluan dhe kontradiktat si me familjen dhe me bashortin. Por ai për çfarë ka pritur? Ka pritur se zonja Bukurie i ka dhënë fjalën. Që unë një fëmijë do t'ja u bëj. Po tani sot jemi këshu. Po që faj ka përshë në zinë? Tani, në qofë se e ke filluar që në fillim, qëfar faj ka mund, qëfar faj ka mund. Tani, të lutem, ne nuk themi këtu se ti ke bërë një faj t'ja zakonshëm. Por ama ke prekur emocionalisht një nën. Juve jeni nëna e dy fëmijëve, apo jo? Po i keni me jetë. Po ja ka premtuar Ardit. Po mirë, po nuk ka ardhur të jene, o me zorë nuk e përndetar. Po ja doshte me ko, sot ajo është një moshë e cila nuk e di nëse mund cili do të një fmi, dhe sigurisht që ajo nuk e mendon atë gjë, fmi e ti ka të rritur, dhe unë do t'ja bëja këtë pytje që a do ishte i gatshme për t'i bërë një fmi sot, zonjës? Unë në zonja jeni t'kishtë qenë për t'bohën e bojshë me ko. Kam arsye shëndetësore, nuk bëj do t'ma. Kam pas me ko. Jo të shqip. I ke pas me ko, po e thoshë pra, i kam pas me ko. Kur e kuptoj? Motra është kalaj me fola shto. Luljeta, ti e ke pytur non stop motrën tënde, që dhe motra ta kupton të që ti e kishe prioritet, gjdo muaj mund të apyje si e kemi noj gjithre. Që të apyje që unë ishe pritje, unë ishe pritje. Tani ka jo e kishe prioritet kjo e dinte. Tani edhe kjo është një gjë që faktikisht, unë e kuptoj që... Por ti interesojnë, do të interesojnë. Të interesojnë, por unë ishe pritje. Nuk kam pas pse me du... Tani nuk mund të pyetet për këtë gjë çdo muaj, çdo ditë. Pra, ngele shtatzan, ngele shtatzan është një pyetje që nuk mund t'ia udhëtosh. E ka ditë shumë mirë se kam qenë në pritje. Por ajo ka qenë gjithmonë në pritje. Pra, e ka dashur të fëmijë nga ju. Po mirë zonja jeni, po ju se ndjet për të bisedoj me zonja jeni. Ajo pastaj më tha mua tha ik, tha se s'du të shoh me sy, tha. Nuk du të shoh më. Po sigurisht pas lari ti një pikë. Po edhe ajo u mërzit. Prit, ajo më dau me gjithë njerëzit e mi mirë zonja jeni. Nana ka hik, ka bo 30 që ka vdekur. Ka hikë dhënu me mu. E ke meritohu, te tregoj që shumë parë, mund tregoj që te nuk du të prej që minutin e funit. Nuk kam shku me jo dhe grushtë. O, a pjenë gjithmonë. Prej e saj. A jasë duhet të bojtë e këtë gjotë në bitë mu këto. Ne këta gjona mund t'i përsedojshim shumë mirë, privatisht. Jo këto. Masum. I kam bo në erë, sa dush i kam bo. Ja kam lënë pronën, ku shëti sa vjetë. Qa të mbranë me për pronë të anë, mu pre. Nuk e të mbranë me për pronë të anë, për domi, para fëmis. Tërkesh. Para fëmis, së zdo si gjanë. Nuk e po motre, motre s'këtë gjanë. Tërkesh të për, në dhe gojen e rrishë aty. Në dhe të gojen, ku shanë, mu së në gjëj. Masum gjesht e mu. Të majshit, majshit motër, ka që vite, pa fëmi. Ata nuk e dinë që unë ka marë sot këto. Kush disi që do të mbojnë ata, mos të mdajnë, do është adhe ato. Dajnë ata? I të regojshin? Ato mdajnë ato, se njërzit të ori ke morë gjithë te, kurse unë të ri vetëm pastaj. Vetëm rri? Mase majshë i primtim kërës kështë i zonja me majhë. Mirë, bëjmë pak publicitet. Jemi rikëthyrë në pjesën e dytë, është jemi në gjyqë, dhe kureshtar jam, zonja një bëjmë një përmbledhje, dhe si dojtë si më përpara, se... Ardit, ne sot kemi Luljetën dhe zonjën Bukurie, një kohësisht dhe Fatmirin bashortin e Luljetës. Luljeta pretendon që Bukuria në fakt ka quar këtë mardhënje të Fatmirit gati në prishje, pikërisht sepse i ka bërë një premtim para shumë kohësh që mund të silte në jetë një fëmi për Luljetën.
Luljeta me Bukurien janë të dyja motra binjake. Dhe dëshira e madhe ishte e Luljetës. Unë se ka motër ma kur. Moj Bukurien. Për mu me pashorti dhe të datët bohën. E, gjë këto, te mos mi hosë të alët mu, se unë kam ka 32 vjetë që të i hosë që të alët. Te keshë qin, nuk më interesan pare. Te i keke në mojtë mi kam ka 32 vjetë që të i hosë që të alët. Se nuk dojë unë të apoj e fëmin ti. Ishte ka laj me fëllë, më sfoqë. Edhe ti më sfoqë, më sfoqë pra, më sfoqë që përtimi. Unë shkëj ke veni, më sfoqë që përtimi pra. Zdu të shafare. Më dhe gojen, dhe isa një nda, dhe isa një nda, dhe nda me gjithë njëzit, dhe si putjavën, ma shofë asë pjus burin të atas një. Pra, asë mojë burin e. Dhe që kalamajte mitë kemë njërës, më interesa pare asë një. Shpa që, ma së mjatë, ose në banaj, paske arë me gjithë burin të, se po të po kam frikë, mu se pa vje me. Nuk kam frikë. Nuk ju kam asiloj haku, më qofë si ju kam hak, më asilë zotin. Hak e se më gjelon pafmi. Asiloj haku si ju kam. Pafmi pra, qërë të mate? Se unë nuk doja të boj e fmin. Zdi gjonë, basu mashe me rena. Unë zotit me zonë, nuk mundi me gjonë. Basu mashe me gënjeshtra. Me gënjeshtra? Ha pra. Vishe, vishe. Se më përzore kur te edhe kështia. Kur ta shë motër du me ti tregu gjitha. Që me i tregu? Ik mraç. Ai mëllë dera motrës. Mëllë gojë se mos u lot se ka 32 vjet që jam me interesoni fare veten. Kam 32 vjet se s'kem nevojë ti. Dani, do të ndaham në unë me fëmijët e mi. Ndaham po çdo unë, s'm interesan. E pa fokë një zot e burrit. Po unë toka jo dia. Vuf toka ferrë. Ato e ke pas burrin, çka ka bërë rrof, mos më jake tavolina për shkak të një fal. Mo ka interesu vetëm mi fëmijët kemi. Apo dalu unë. Dgjoj më fal pak. Më falë, mund të shkosh pak në vëndin të lutem. Të lutem, Luljeta shkon. Nuk du me të pa hiqë, bile. Luljeta shkon. Betëm të vdes në unë. Bukurie, nuk është të sildje kjo. Gjithë marë si qini. Tërpë të kesh, pra. E në motër bi jonë. Asë gati jonë nuk të du, ma. Unë, pra, ne të kam kërku në ftite. Asë me dy njës të du, ma. Kërëm të burit gjithë banë. Tërpë të kesh, si më gëllon. Mi ke datë gjithë, ke pasi du. Jo vetë mu, mu lidhë mi një kur e pe gjithë bona. E te, pra, se ke te pata, mi si te ishë bi jonë. Asë bona, se ti ka mos të rëgoj gjitha të, jo këshurëm të burit jonë. Gjithë, si më kërë pësoni. Nuk thoi që e të që të bojë. Ka mos ja për not, ka mos flitë, veç me lop. E për ditë, ka 32 vjetë mos dhe me ditë gjotë, si i ke të ujtë, qëshurë. Edhe mu nuk mund të fajsësh kështon. Po pra, Luljeta, për 32 vjetë do kështë marë 10 fëmijë deri tani, sa ke prit nga motra. E pra, pa e. A jo, si të më losh fajnë mua, jo. Do të mërgojt e e buhën, e kështë vilë më para. Ka tentuar shumë. Pra, mu se shiko, unë dua të lutem edhe publiku. Shikoni një zonjë e cila vërtet ka 32 vjetë. Ato që faktikisht kanë fatin e Luljetës, vetëm ato mund të kumtojnë Luljetën sot. As një nga ne që kemi pasur fatin e madhë të kemi fëmi, nuk mund të kumtojmë dhimbjen e një zonje, gruaje, që nuk si eldot një fëmi në jetë. Unë kam dëgjuar dhe parë shumë. Mi diskyrë është edhe Luljeta. Është shumë e vështirë të flasësh për jetën që mund të kaloj një grua në Shqipëri me prindrit dhe me njerëzit e bashortit që ja bëjnë me gisht për dit. Ti nuk lindë fëmi. Ti e shterp. Nuk e dëgjuat më parë. E përsëriti dy herë. Është shumë e rëndë. Është një dhunë psikologjike e përditshme dhe ju sot thoni që çfarë bëre 32 vjetë. Ikin shumë shpejt 32 vjetë. Mos ju duken kaj shumë. Ajo ka qenë në pritje për cilë një fëmi në jetë. Ka bërë a i trupi saj është eksperiment. Janë bërë eksperimente në trupin asaj zonja. Çfarë ka pasur gjilpëra edhe ilaçe i ka pirë ai trup për të cilën jetë një fëmijë. Prandaj mirë kuptojeni lotët dhe fjalët. Nuk e ka pas të lehtë edhe Luljeta të cilë bukurinë sot. Prandaj bukuria po mhabit me reagimin që po bën. Bukurie, ti je nëna e dy fëmijëve. Dhe me shumë të drejtë nuk arrin do të kuptosh dhimbjen e motrës që nuk ka fëmijë. Dhe ti thua sot, pse më solle se mua po më ndan edhe nga fëmijët dhe nga bashorti. Jo, ato nuk besoj që ta bëjnë këtë gjë, pa dyshim. Sot kemi vetëm një thirrje, që si është e mundur që ju si motër dhe një 10 të tjerë që qenë keni, nuk e pas keni vënë këtë si prioritet që këtë motër që keni pas pa fëmijë, ti bënit një fëmijë. Vetëm zonja është pa fëmijë apo keni edhe të tjerë? Vetëm kjo është pa fëmijë zonja jeni.
Po kjo pse më kërkon vetëm u? A do të shkon plot? Tani, pse ta kërkoj ty? Jo, jo, pse ta kërkoj ty, po ta përsëris prapun. Ti je motra binjake, zonjë. Pra ti ke një afërsi biologjike me këtë që nuk e ka kërkush nga tjerët. Dhe ti këtë gjë e di fare mirë. Tani mos e bëj prap të pyetje pse mua. Po ta bëri ty pra, se je binjakja e zonjës dhe e donte nga gjaku tënd, nga trupi tënd. Po nuk janë dha dot. Ja, pa tjetër, pa tjetër, nuk e gjykoj. Nuk e gjykoj. Por ama, kur ju pat që nuk po vinte ky fëmijë në jetë, mundet t'ja thoshit motrës me kohë dhe kjo pa tjetër, o do drejtohesh te një motër apo një vla, o nga ana e saj, o nga ana e Fatmirit, ose më në fund do birsonte. Sepse ka shumë mundësira sot që një prind të gjejë një fëmijë. Por ama ka dashur shpirti i saj ta marrë nga familja. Dhe nuk kemi pse i gjykojmë sot Luljetën, tani jo po pse m'pritë mua, po të priti më zonjë se i donte nga ty. Pra shumë e fortë kjo ndjesie e nënës. Zonja ene derisa kishte sikletin, le të interesojte. Mos ta lejte ashtu punën. Po unë interesova pra ishte të t'prit ty. Mos me morën telefon fare. Ti ishte të t'pritë. Si u boj muhabet. Si u bëva, ajo duket, më falë, ajo duket, nuk ka nevoj si u bëj mua betë. Një njeri që është atë zanë, duket që është atë zanë. Aja kujtojte se nuk dojë shumë, a nuk dojë shumë, di bëvë në njësaj. Po që të tregonde, Luljeta, ajo po të tregonde, do t'i fruje barku. Asaj nuk i ndodhi dhe t'i kuptoje që nuk i ndodhi. Qarë kishte për t'u treguar, më falë. Zonja e një, unë e pja shpirti në saj, jo fëmini. A po të shi. Aja do të regojte pse e dishon kur do të niste e jo fëmijën për mu, e do të adisha unë. Ajo ka provuar dhe nuk ka mundur. Atere mund të jathoshtë, Ardit, mund të jathoshtë. Po që të mbishtë deri këto jetë, se ka menu kur. Për këtë gjë, ajo e mësoj që nuk mund të lindi ma. E mësoj këtë gjë. Si kundër tha, ka pasur probleme shëndetsore. Atere, thuaja motrës, motrë mos prit më nga unë. Ne këtë po i themi bukurijës, dhe këtë gjë bukuria nuk e ka thënë. Mbylli telefonin. Ta lutem, jo mbylli telefonin. Po jo. Kjo gjë tani ndodhi. Ç'të bëjmë? Ta vrasim? Ashtu i kam thënë. Jo. Si ta bëjmë? E po ç'të mund të bëjë shpirti? Po si ta zgjidhim? Ajo akoma ka shpresë sepse zonjat nuk janë në një moshë kaq të madhe, që nëse të shikon, bukuria mund t'ia sillte në jetë një fëmijë. Po sapo tha që s'mundet, nuk mundet. Nuk kam shanse më. Nuk e shanse më. Absolutisht jo, shanse mija kanë marru. Më falë, në qëfar moshe e një usa? 50. Reakon publiku, di me dhe zonja që 50 vjeç ka si e në jetë fëmi. Nuk është një moshë që ti nuk arin do të bëshmi, po sigurisht është me risk shumë të madhë pa diskutim. Nuk diskutojt, unë moshën fakt nuk të kisha pyetur, as juve as Luljetën, po mjen i dukur të reja, kështu që ka menduar që ndoshta mund të arinit. Pra dëshira e saj deri në këtë kohë ardit ka qenë që kjo motor t'ia bënte këtë të mirë. Pra, e ka dashur nga bukuria. Edhe kjo është një gjë, pavarësisht që e ka dashur nga bukuria, jo nuk ka rreshtur së bëri dhe trupit të saj të gjithë gjërat që të vinë të vetë fëmija, naturalisht. Por edhe ajo, ka një gjë, e ka parë që s'ka mbritur dot. Unë mendoj që në moshën biologjike që kanë, ndoshta nuk është momenti për të menduar që të kërkoj nga motra binjak jo, një fëmijë. Jo, sot jo, sigurisht. Sot, por në kohrat që ne jetojmë, sot 50 vjeç është më së natyrshme që mund të birësosh një fëmijë sepse jeta është zgjatur. Nuk pa është si dikur. Padyshim. Kështu që unë do t'ja sugjeroja çiftit që për të shmangur të gjitha debatet, të mendonin që të birësonin. Mirë, edhe për Fatmirin kjo nuk ka qenë lehtë, ëh, se tani po shmangim Fatmirin nga ky debat. Fatmir. Po. Ke qenë edhe ti një njeri që nuk e dashur ta merrje një fëmijë të huaj, ke dashur të familjes apo jo? Po, ashtu kam dashur. Familja, para kam kërkuar ke familja ime, ke vllai im, ke motrat e mia, ato nuk më realizuan dëshirën. Prapë bizotove me gruan, tha çkoj ti them motrës time dha. Po më dakord tash jam shumë dakord tash. Thuaj motrës tat, nëse ajo e bën, jam shumë dakord. Ajo e la heshti gjon, as na prob përgjigje as hiç as po as jo, na la peng mi fjalë, e kupton? Po pra. Nuk na tregoj. Sa interesu të majo. Po te ha interesu. Po te ha interesu. Ha të mund të thuj jo zgjoj. Po pusha, pusha më. Po do të vish edhe më na tregu neve, se ose ti je kur do të pik marrë. Po do nisë të premtu mia si ka prish fund në herë. A realizohet as realizohet kjo gjë tjetër? O do të vishit më tregu. Se unë ishim pritë, ti jo më do të nisë të fikim. Mos i shoh në sy. S'kam rthon tani. As janë në tjetër.
Ata puni ki dite? Ku jetoni ju? Në Shijak. Në Shijak. Po ju ku jetoni? Fushkruj. A në Fushkruj. Fushkruj. Nuk është dhe kaq larg. Të ketë këtë mungesë komunikimi, atë po mendoja. Telefonat punojnë, Shijaku me Fushkrujin ja ku janë. Kush është toka që i ke lënë Fatmirit? Se ja përmend edhe këtë si nder. I kam lënë 5-2 tokë. Po? Meri ai është. 5-2 tokë ja kam lënë pa qera, pa gjë, duke shpërzuar. Po, vërtet që toka kjo ma ka lënë mua me punim. Unë kam punuar, po toka e kësaj ka qenë edhe kës duhet të mbishin mua këtu i. Për nera që i kam bën. Ja kam çfarë nera? Po të mbishin tokën, ja kam shpërzuar, kam paguar gjithë ato lekë me fatra me gjëra, ja pastru tokën, ja kam pru tokën me provim. Ja kam pru unë. Jo, mos më intereson. Ala ke tokën. Ja, nëse do tokën ja, mol vjet mori tokën, mori edhe motrën e vet dhe çajt hiki, me gjithë tokën mot. Me të dy. Po, me të dy ai merr. Hajde merr. Motrën, motrën me motrën e tokën, të dyja ai çmer. Po ti qafën mos ti shoh të dyve. Merr majë ti të marrë motrën ty un. Ala ke tokën, ai do ty. Mare veshti, më s'fëllat i këtë më kokë. Ja, ma e që i gojnë të këtë fëllë. Nuk ka mërta ma e të gojnë, fare. Ove, si fëllë burrit e më shojnë. Një po si elefantë të unë e s'di që thu. Jo, po përmend hala tokën, kje tokën nuk më hymë punë. Pare një fëmije tokën së shë si gjohë. Pusha motër, ma, pusha të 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 vimë që të fosë durë të më fytë ty. Po pusha të që s'ka një të jetër ma. S'ke, shënë s'marë të durë të më fytë mu. Pusha për e të shë. Po më lëgojë në më fytë të. Pusha për së pajsoni mu se në një rria. Me bakë falë që në gjallë nuk ka kaj që vite. Nuk ju doloj ju vë unë. Bol. Me nuk të duroj ma në ty. Bolë se kraje ti, hi ka tjerë me ta. Me mu s'ke pun ma. Pa ma, sa të mërë mërë me pas pun. Mërë deri njerëzit. O, sa të mërë mërë me pas pun me ty. Pa pëse të kënda gjithë njerëzit, për qërë punët kënda? E dinë që jem faj, je fajtore. Ori, qërë do prej meje. Je fajtore. Unë, bukurie, më falë pak, frit pak. Jo, bukurie, që ndro pak, bukurie. O, hik, që t'jem vendat. Që s'ka njërë gjotë jetër, mo. Ishi dorë, hik, që t'jem vendat. Bukurie, të lutem. Bukurie. Hikri, maki. Nuk kam fytyr, mo. Bukurie, eja pak. Shkati, shkaki vinia. Bukurie. Shkaki vinia. Usha. Bukurie. Vaj, vaj, cike. Bukurie, të lutem. Jam shumë kureshtar të sho se si... Unë vetëm t'jap fytë e mi. Jo, jo, përja mos u shqetëso. Unë jam shumë kureshtar të di si ka votuar publiku. Jam shumë kureshtar. Publiku është me bukurien. A e thot që bukuria s'ka faj. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shiko. Shiko, fakti që është perceptuar nga publiku fajësia e bukuries, mua më vjen keq vetëm për një gjë. Pra e tham që në fillim që këtu nuk kemi sjell një motor për ta fajsuar. Kemi sjell një motor që duhet bënte gjithçka për motrën tjetër. Gjithçka. E bër. Që edhe kjo motra nuk e dim. Ardit, unë nuk e kuptoj sigurinë tënde. Publiku është me bukurinë, ëh. Le të jetë, sigurisht unë respektoj patjetër verdiktin që publiku ka kuptuar dhe perceptuar, por sërish këtu jemi për para një motre që thotë, ti mbyllë telefonat dhe unë s'ta komunikova do ty që nuk bëjt do të fmi. Jo. Se ka kjenë shumë kërë kërëne. Nuk, unë këtë gjë, dhe gjë, bukurie, nëse unë do kisha përbalë një motër si ju, që do të përgjigje i sot këshu, duke ditur që ajo zonjë ka 32 vjetë, 32 vjetë që bën gjilpëra në trup, për të pasur një fmi, unë nuk do arria do të përgjigje shanë të forë. Po, që faj kam, zonjë? Jo, pra, se ke thënë tërkos këtë që faj kam, po, dhe publiku, po, publiku kujton që ne të kemi sjen dhe të fajsu. Jo, zonjë, jo, zonjë, juve sot duke një shkërkuar gjesë. Më falë pak, më falë pak, më falë një pak. Ndërko, Fatmirja ka kërkuar vlajt me motrën e vetë, dhe ta i ka thënë jo. Po, dhe nuk ka pritur. Ndërsa motra bukuria i ka thënë, okej, do përpiqem. Po, si tha jo, pra. Kjo është më mirë se sa motra dhe vlaj Fatmirit. Jo, jo, dakord jam. Vlezrit dhe motrat e Fatmirit ja kanë thënë që në fillim, ardhani të lutem. I kanë thënë jo. Të gjë nuk ta bëjmë dot, se unë e thash në fillim. Nuk është e lehtë ja për shifmi. Po, kjo, jo, pra... Por kjo nuk, jo se nuk ka dashur, por nuk ka mundur. Të nuk e dim, pra, jo, sa nuk ka mundur. Jo, këtë nuk e dim, këtë se dim. Po, po, ti se kishte... Asa ka si në raport një gjë, është më ndërsh të kishte dënë. Zonjë, unë nuk e bëj dot një fëmi. Zonjë, se ka plot të tilë, nuk e bëj dot. Zonjë, se është dashuri e madhe. A shkoni ju atje dhe unë këtu dhe fillojmë debatin bashkë, se kjo në kam betur. Është era e parë që nuk po vjem do të dakord bashkë. Me gjitha të,
besoj që Arditi më kupton. Unë nuk e fajsoj. Unë thjesht jam për atë ndihmë dhe dashurinë që një motër jep një motrë. Jo, jo, ti thua që se bëj dot. Se bëj dot. Nuk e pam shtat zandës, s'kishte ç'të bënte. Çfarë zgjidhje? Ju që jepni zgjidhje për gjithçka. Çfarë do jap një zgjidhje Ardit? Ja. Por në fakt, në rast të parë një herë dua ti marr leje Fatmirit me Luljetën. Pra, Luljetë dashur. Përfundimisht bukuria nuk ta dha dot të fëmijë. Edhe nuk ta jep dot. Edhe nuk ta jep dot. Kështu që edhe nuk ta jep dot. Ju lutem, zonja Eni, unë kam një kërkesë. Po një minutë, ta dëgjojmë çik zonjën Eni, ta dëgjojmë çik. Ka një kërkesë ndaj teje. Unë dorta sa një kërkesë ndaj teje. Unë edhe burrin. Po? Po, se mund të fol edhe vetë. Po, flet edhe vet Fatmiri, po. Po, kam një kërkesë, a mund të më ndihmosh ti që ta kem dhe unë një fëmijë si gjithë të tjerët? Që të bëj. Ta bëj unë. Mund ta bësh? A mund të më ndihmosh? Di. Mund t'a bëjsh të të ndoshta. Unë po ikë. Unë po largohem. Tani, sot, unë do të bëj me fmi në një rrug tjetër. Unë tani më i zonja jeni ange me vlerësor i fmi. A pra, Fatmir, juve jeni dakord pra? Po, shumë dakord. Jeni i bindur. Po, të kemi edhe ne, i kalamo, të kemi edhe ne. Okej, atere, me kërkesë të Luljetës dhe të Fatmirit, publikisht, sepse këto janë kërkesa publike, ju nuk kërkoni fëmijë nga zonja Eni. Kërkoni një fëmijë ta birsoni, ta komiteti mënyrë tjera, jo, në përmjet meje, dhe unë do t'a bëj me shumë dashuri, si me shumë nëna të tjera, dhe ku ka më bukur edhe njerë të përsëris, bravo, bravo, që ka prindër të tillë, akoma që duan të rrisin fëmijë, edhe pse janë në ato formë, pa ditur prindrit, pa ditur origjinën, ato i bëjnë të tyret dhe i rrisin si fëmijë biologjik. Bravo dhe kam respekt për gjithë se cilin nga ju, ju këtu në studio dhe ato që e kanë bërë, bravo, ju keni bërë shumë të e përse ne që i kemi bërë biologjikisht. Ne i kemi bërë biologjik, Ardit, kusë ato i kanë marë, pa i ditur se nga vinë, por ama i kanë bërë si fëmijë të tyre dhe i kanë rritur me shumë dashuri. Me gjithë kujdesin që tregojnë institucionet, do doja të tregoja një fakt që rastësisht kam që duke ecur me këmbë tek shtëpia e fëmijës dhe shikoja rojen që ishte duke lexuar dhe nga ana tjetër e hekurave një fëmijë kalonte hekurat i shtëpisë fëmijës. Unë e ndalova fëmijën që të mos kalonte dhe e njoftoj rojen edhe i them që të lutem lëre atë që po lexon, po meru pak me fëmijët, sepse po kalojnë gardin. Dhe ai më thotë, këtë punë kanë ata. Kështu që medalja ka dy anë, ndaj ne edhe në ka një mesazh për ty që kemi patur shumë raste, që Bernardi dhe Dorina kanë gjetur prindrit biologjik, kemi dëgjuar historitë e tyre, dhe kemi kuptuar që ashtu si që mund të rritet një fëmijë në një familje që birësohet, pa diskutim që nuk rritet dot në një institucion ku janë shumë fëmijë, ku ka një predispozit të jashtëzakonshme për kujdes ndaj tyre, por ndonjëherë edhe ndonjë rast si ky që unë verifikova. Kështu që unë do t'inkurajoja të gjitha ato familje që munden dhe që nuk kanë fëmijë, që të birësonin dhe të krijonin dhe të jepnin një familje këtyre fëmijëve të cilët për një motiv apo për një tjetër prindrit i kanë lënë në jetimore. Por që të krijosh një familje, që të japësh një familje, unë mendoj që është diçka hyjnore. Prandaj dhe e vlerësoj këtë moment që Luljeta së bashku me Fatmirin janë të gatshëm që të birësojnë dikë dhe të japin një ngrohtësi në familje. Faleminderit shumë, faleminderit. Uroj që të ndodhi sa më shpejt. Më po motër, pëse më ke plu mu dhe emet dhe të gratit kishë arë me kofë. Më në të mvu fajnët mu gjithë motër. Bukurie, mjaftohu me votën e publiku, dhe jam i sigur që ke edhe mbështetjen e shumë telespektatorve, sepse ti u përpoqe. Jo një, po i kisha dhënë 10 asaj. Në regu. Sa i fëmijët je boqif. Qartë. Në dorët asaj, si që ishte në dorët ime, se mos e kisha më rakë fëminën këtë nga jo. Kjo më pëlqeu, zonja Eni. Kur? Një fëmijë në duart e saj do bëj qef. Si me qenë dorët ime. Bëj qef, ashtu. Le ta mbyllim kështu. Faleminderit, zonja Eni. Faleminderit, Ardit.